A janë deputetët brenda, apo janë duke i pritur tjera të vinë? Përshëndetje kushtrim për gjithë shikuesit e Politikos, si që the edhe ti në fillim, kjo ngjarje ditore që ka qenë ndoshta më e rëndësishme për ditën e sotme, ku televizioni Kanal 10 që nga fillimi pra nga ora 17 ndodhemi këtu si jashtë kuvendit dhe brenda asaj duke ndjekur zhvillimet më të fundit. Momentalisht jemi këtu afro një orë dhe nuk është që ka ndonjë lëvizje. Herën e fundit kur janë futur në kuvendin e Kosovës kanë qenë deputet televizës vetëvendosje. Fillimisht erdhi Arben Vitia, të cilët më pas Herullah Qeku e deri te zotri Xhelal Sfeqla, por nuk janë përgjigjur në pyetjet e gazetarëve rreth votimit të Slavko Simić në paketën e 9 kryetarëve të rinj të kësaj legjislature. Ata refuzuan dhe heshtën në pyetjet e gazetarëve. Megjithatë, afro një orë nuk ka kaluar pa asnjë deputet tjetër, me sa duket gjithë deputetët ndodhen në kuvendin e Kosovës, por që në këtë pjesë ku ne ndodhemi dhe jemi duke mbuluar, nuk kemi ndonjë të re përveç këto informacioneve të fundit që u ofruam. Nëse keni ndonjë pyetje tjetër, jam këtu për ju. Po, e pyeta me Fajit Bajqinovsin për çështjen e Slavko Simićit. Tani më e kemi një përgjigje, besoj kjo do të afishohet edhe nëpërmjet rrjetit social në Facebook. Po LDK, AK, PDK janë brenda zgjeçera, a dihet ndonjë informacion ose jo? Nga kjo pjesë ku ne jemi të vendosur, nuk ka kaluar asnjë deputet i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ose Lidhës Demokratike të Kosovës apo edhe nga PDK. Megjithatë, në këtë pjesë, pra në hyrjen kryesore të kuvendit janë futur vetëm deputetët e lëvizjes vetëvendosje, pra 3 deputetë dhe 3 ish-ministrat e qeverisë së kaluar, pra kurtit 2. Momentalisht nuk jemi duke parë ndonjë deputet që është duke u futur, pasi që në pjesën e kemi përmendur edhe tek gazeta që në pjesën ku zakonisht kemi qëndruar media dhe gazetarët, nuk na u ka lejuar sot të gjerojmë dhe të raportojmë live nga ajo pjesë, dhe pra hyra kryesore të cilën mund ta mbulojnë mediat është vetëm kjo pjesa pra tek sheshi Skënderbeu. Faleminderit Zeqel shumë që ishe direkt me mua në transmetim të drejtë për drejtë, përderisa tani do të përpiqem ta bëj edhe një lidhje tjetër të drejtë.